Artikulli Politico, mbi pandoshkueshmërinë në Greqi, ka dërguar zyrtarët në Athinë. I pyetur në konferencën e fundit për shtyp, zëdhënësi i qeverisë Mitsotakis, tha se ajo që shkruat është 180 gradë kundër me realitetin. Ky titull, ky reportazh ka për qëllim diskreditimin e Greqisë jashtë vendit dhe kjo duke qartë nga raporti zyrtar për sundimin e ligjit. Kjo duke qartë nga të dhëna zyrtare. Ndarja e pushteteve është një nga kushtet bazë për të pasur një demokraci solide. Pra, Greqia ka një gjyqësor të pavarur që punon, merr vendimet e tij në të gjitha rastet, tha zëdhënësi. Partitë e opozitës, grupet e krijuara nga familjet e viktimave dhe hetuesit e pavarur bashkë me disa portale që ripublikuan në artikullin në fjalë, flasin për një mbulim të ngjarjeve, përfshirje të fakteve, dëshmitar të eshtur, dokumente ligjore të shpërfillura dhe viktima të manjanuara. Hetimet parlamentare nuk kanë bërë gjë tjetër veç se kanë turbulluar ujrat, thot Politico. Sipas një sondazhi të kryer për llogaritë të Institutit e Tiranë, me rastin e 50 vjetorit të rënjes së juntës dhe vendosjes së demokracisë, vetëm 29% e qytetarëve grek i besojnë sistemit të drejtësisë në vend.